Ka pasuar reagimet nga këshilli i veprimit rinor lokal në Ferizaj, pas deklaratave të djeshme të Labinot Halitit i cili doli të mos jetë antar, por vetëm vullnetari KVRL-s. Dje gjatë një konference për medie me partit opozitare, Halili bëri ftesë për protest në emër të këti organi rinor. Kryetarja e KVRL-s, duke demantuar deklaratën e tij, pohoi se asnjëherë brenda bordit nuk është diskutuar mundësia e pjesëmarrjes në protestën e së shtunës. Labinot Halimi ka qenë vetëm vullnetar i KVRL-s, mirë po që nuk bën pjesë në antarët e bodit, ku që nuk ka as drejt vote në brenda bledjes, mirë po që vetëm ka qenë një vullnetar i cili na ka ndihmuar rreth aktiviteteve që ne si KVRL kemi organizuar në teren. Ne si KVRL konsiderojmë se qëndrimet e paraqitura nga ana vullnetarit ton janë tërësisht personale dhe tendencioze për ta bërë këtë strukturë pa drejtësisht, domethënë për ta politizuar. Ne, si këshilli veprimit rinor lokal, në agendën tonë nuk përmbajmë agendë politike partijake dhe ne nuk përkrojmë asnjë iniciativë politike ose partijake. Bonita Salihu, duke hedhur poshtë çdo mundësi të instrumentalizimit të KVRL-s, sqaroi se KVRL nuk i takon asnjë subjekti politik, por synon mbrojtjen e politikave dhe të drejtave rinore në komunën e Ferizajt.